Zgjedhjet e pati edhe në Turqi, rezultatet preliminare e paraqesin presidentin aktual Recep Tayyip Erdogan duke udhëhequr, por nuk përjashtohet as balotazhi. Turmën e cila i qëndroi besnike para selis deri në agimin e së hënës doli ta përshëndas. Për e gjithë këtyre përkrahasve, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, që gëzon pushtet që dy dekada, tregoi epërsinë e tij në zgjedhjet presidenciale kundër rivalit të Partisë Popullore Republikane, Kemal Kılıçdaroğlu. Në zgjedhje tashmë e kemi të i kaluar me 2 milion 600.000 vota konkurentin më të afërt. Erdogan u shfaq i bindur se ka fituar qysh në raundin e parë, por pranoi se do të respektojë vullnetin e qytetarëve për balotazh nëse nuk ja kanë dhënë gjysmën absolute të votave. Nëse kombi ynë ka bërë zgjidhjen e tij në favor të raundit të dytë të zgjedhjeve, atëherë kjo është gjithashtu e mirëseardhur. Ne besojmë se do ta përfundojmë këtë raund me mbi 50% të votave. Por hyrja në garën e balotazhit sipas kundër kandidatit Kılıçdaroğlu, i cili deri më tani 99.3% të votave të numruara arriti të ketë 45%, tregon se Turqia e do ndryshimin e kreut të shtetit. Prandaj, ai është i bindur në fitoren e balotazhit më 28 maj. Rezultatet e përkohshme po vinë ende. Nëse populli ynë vendos për raundin e dytë, atëherë me të gjitha mjetet ne do t'i fitojmë absolutisht këto zgjedhje në raundin e dytë, të gjithë do ta shohin. Autoriteti zgjedhor i Turqisë bëri të ditur se do të bëjë publike rezultatet sapo të përfundojë komplet numrimi. Sipas këtij bordi, pritet ende numrimi i shumicës së flet votimit nga 3.4 milion votues me të drejtë vote jashtë shtetit. Krejnë në fund flasim për